Despapritur djali kandidatit për president Shteteve të Bashkuara të Amerikës, humbi jetën djali i John McCain, nuk bëhet i ditur shkaku. Douglas McCain, djali i mafi senatorit të ndirë amerikan John McCain, është ndarë papritur nga jeta në moshën 66 vjeç. Lajmi u konfirmua përmes nekrologjisë së familjes, ku bëhet e ditur se ai ndroi jetë mërkurën në 20 maj, ndërsa shkaku i vdekjes nuk është bërë publik. Ai lindi në 4 tetor 1959 në Pensacola, Florida dhe u rit në Jacksonville, ku përfundoi shkollën e mesme. Në vitin 1977 dhe më pas studioi inxhinieri sistemesh në Universitetin e Virginias, ku ishte gjithashtu pjesë e programit ushtarak rrotës të marinës. Pas diplomimit në vitin 1982, ju bashkua Marinës Amerikane, ku shërbeu për 6 vite si pilot i avionëve sulmues A6 Intruder. Më vonë ndërtoi një karrierë të gjatë në American Airlines, ku arriti të bëhej kapiten. Douglas u adoptua nga John McCain pasi ky i fundit u martua me Carol Shep në vitin 1965. John McCain ishte një nga figurat më të njohura të politikës amerikane, senator për shumë vite në Arizona dhe kandidat republikan për president në zgjedhjet e vitit 2008. Ai ndroi jetë në vitin 2018 pas një betejë me një formë agresive të kancerit në tru. Lajmin e trishtë e ndau edhe Meghan McCain, vajza e senatorit, përmes një postimi emocional në rrjetet sociale. Jam thellësisht e trishtuar të ndaj lajmin për humbjen e papritur të vllait tim. Ai ishte një njeri mrekullueshëm, plot gëzim, që më ka mbështetur gjatë gjithë jetës sime. Sillte humor, energji dhe biseda të bukura kudo ku ndodhej, shkroi ajo. Në përshkrimin e familjes, Douglas kujtohet si një mik besnik, bir i përkushtuar, bashkëshort i dashur, baba dhe gjysh krenar. Ai la pas bashkëshorten e tij, Ashley, me të cilën kishte 40 vite martesë. 2 fëmijët e tij nipin nënën Carol Shep McCain, si dhe motra e vëllezër të tjerë.